ekonomike. Vota Mërgatës është e rëndësishme, sepse ajo vot nuk është klienteliste. Ju mund të frikoheni votës Mërgatës, e kjo pushihet. Ju keni fillu mi ju friku votës Mërgatës. Pse? Sepse vota, sepse Mërgata nuk voton për parti politike të cilat blejnë votën me një vend pune, të cilat blejnë votën me 20 kg jil, të cilat blejnë votën me 10 kg sheqer e me 30 litra vaj. Mërgata voton për partit politike e për përfaqësues. Kryeministri Abdullah Hoti zhvilloi sot një videokonferencë me presidentin e Francës Emmanuel Macron. Ata biseduan edhe për dialogun Kosovë-Serbi, për arritjen e marrëveshjes përfundimtare me njëje reciproke në kufit aktual. Të dy bashkëbiseduesit u pajtuan që të organizohet edhe një takim i nivelit të lartë rreth historisë së dialogut sipas formatit të samitit të Parisit. Hoti e ka vlerësuar lart kontributin e çmuar që ka dhënë Franca në mbështetje të shtetë ndërtimit dhe forcimit të institucioneve demokratike të Kosovës. Ai e njoftoi presidentin Macron me veprimet e fundit nga dhomat e specializuara që sollën edhe dorëheqjen e presidentit Thaçi. Në komunikatën e qeverisë thuhet se presidenti Macron përshëndeti sjelljen me dinjitet, pjekurinë e kulturën e lartë politike të qytetarëve dhe institucioneve të Kosovës pas veprimeve të fundit nga dhomat e specializuara. Presidenti Macron ju përgjigj pozitivisht ftesës së kryeministrit Hoti për vizitë shtetërore në vendin tonë. Debati i nxehtë për të pagjeturit ka quar në përplasje fizike mes deputetëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe atyre të vetëvendosjes. Kjo përplasje erdhi pas diskutimit të ashpër mes pozitës e opozitës lidhur me këtë çështje, derisa më njëherë pas përplasjes mes deputetëve, regjia e kuvendit ka ndërprerë pamjet nga salla e seancave plenare për të vazhduar seancën pas një pauze. Për temën e të pagjeturve, vetëvendosje ka kërkuar një rezolut e cila për mungesë kuorumi nuk u hodh në votim. Debati ashpër mes pozitës e opozitës për temën e të pagjeturve ka quar në përplasje fizike mes deputetve të LDK-s e vetëvendosjes. Përplasjen e shkaktoi tensioni mes deputetve lidhur me temën e të pagjeturve, e sidomos akuzat e deputetës Saranda Bogujevci ndaj zëvendës kryeministri Driton Selmanaj. Ti duash me ulë kokën, edhe ti duash mu tërpnu, ja më ma drejtu gishtin mu më më fanë duash mu tërpru, se ti e ke shkru këtoa. Edhe me ty e mbylli këtë mua betë dhe ti s'ki drejt mua me dalë në këtë foltore me folë për këtë qështje. Heq, u kry! Besëm një që pëm vjen marë për juve. Besëm një. E ledzoj veç ajo që ka ju përshtat asaj. Nuk shkoj deri në fund. Për qeverin e Republikës Kosovës, për Driton Selmanin, tema e të pagjeturve, nuk do të konsumohet deri sa gjendet edhe i fundit. Për çka më marrë të marrë? Ti mos ma përmen mu familjen zotnise, ti s'ki drejt. Ti nuk i drejt me folë për familjen të ame. Kryeministri përveç që foli për punën e komisë. Tensione pati edhe mes kryeministrit Abdullah Hoti e nënkryetarës së kuvendit Arbrien Agavci. Ky është ndër fjalimet më të liga që unë kam dëgju në këtë kuvend prej se jëm këtu deputet ose minister për para juve. Kryeministër, i lig edhe i tërpshëm është dëmi që ju i kini bërë kur kini shkruar në një paragraf të marrëveshjes së 4 shtatorit dhe kini barazuar të pagjeturit me të zhvendosrit. Para se ta lëshoj interpelancën, kryeministri ju përgjigj akuzave të deputetve se ka barazuar të pagjeturit me të zhvendosurit. Mendoj që është plotësisht e pa bazë, pasi askund nuk përdoret termi kurzim. Këtë term nuk mund të gjeni në tekstin e marrëveshjes apo zotimeve dhe as në planin e zbatimit të marrëveshjes. Sigurisht që është e juaj se secilsoni, por nuk bëhet fjalë për asnjë lloj kurzimi të këtyre dy çështjeve. Kritikat ashpra për qeverin pati edhe PDK-ja, sidomos pasi kryeministri e lëshoi sallën ku po mbaj interpelanca për shkak të një takimi. Çka është e çuditshme është indiferenca e kryeministrit dhe qeverisë. Kjo na bë më u çudit. Se ku gjendet Serbia, s'kam nevojë më tregu as kujt në këtë parlament dhe as një prej qytetarëve tonë. Po ku gjendet qeveria e Republikës së Kosovës? Ku gjendet kryeministri? Ku janë ministra tjerë? Çfarë ofenzive diplomatike kemi fillu? Pas pauzës, shefi grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi foli për përplasjet në kuvend. Kam kërkuar
nga Zoti Fetaruti që 20 vjet në karrocë se të mos flas për këtë temë që është ndihmë për momentin. Kam kërkuar nga Zoti Shkëm Monaj që të mos flas për babën e vet Vram dhe Djegun, sepse është ndihmë situata. Kam kërkuar nga deputetja Dorontin Maloku që të mos flas për babën e vet Vram në sy të saj në moshën 16 vjeçare, sepse është temë ndihmë për këtë kuvend. Pas tensioneve në seancën e sotme, ka reaguar Instituti Demokratik i Kosovës duke kërkuar masa disiplinore ndaj deputetëve me sjellje jo parlamentare. Kryeministri Abdullah Hoti vlerëson të papranueshme sjelljet dhe gjuhën e disa deputetëve të kuvendit gjatë interpelancës lidhur me çështjen e të pagjeturve në kuadër të marrëveshjes së Washingtonit. Në një reagim të zyrës së kryeministrit thua se sjelljet e tilla janë jashtë çdo standardit komunikimit politik, sidomos sot kur tema e debatit ishte fati i pagjeturve. Çështje kjo shumë e ndjeshme për shoqërinë tonë, e cila po trajtohet me shumë përkushtim nga institucionet e Kosovës. Prokuroria e specializuar në Hag ka përbiluar akt akuz ndaj Hysni Gucatit dhe Nasim Haradinajt. Vendimi për caktimin e gjyqtarit procedurës paraprake është marrë më 29 tetor, mirë po është bërë publike para dy ditësh, pra në 17 nëntor. Ndërkohë, avokatet e licensuar po kërkojnë nga prokuroria në gjykatën speciale që të jetë më e shpejtë në dorëzimin e provave të mbrojtjes, pasi sipas tyre mos dorëzimi në kohë të arsyeshme i dosjeve të lëndës cenon barazinë e armëve në procedurë gjyqësore. Ata shtojnë se numri i madh i dëshmitarëve, materialet e shumta të prokurorisë mund ta zgjasin këtë proces për vite me radhë. Qershori 2021 dhe qershori 2022 ishin këto dy afatet e ndryshme për nisjen e gjykimit ndaj krerëve të UÇK-s, që dhanë zyra prokurorit të specializuar në Hag dhe mbrojtja. Avokatët e Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit e Jakub Krasniqit patën kritika në lidhje me afatet kohore për kryerjen e hetimeve, pas dorëzimit të materialeve nga prokuroria. Kjo pasi prokurorët kanë informuar se materialet e holësishme me prova pritet të jenë në dispozicion të mbrojtjes deri në prillin e vitit të ardhshëm, kurse lista e plotë dëshmitarve do t'ju ofrohet në muajin maj. Si pas avokatit të licensuar nga specialia Taulant Hodaj, prokuroria duhet t'ja dorëzojë më shpejt materialet mbrojtjes. Tani ata duhet t'jenë më të shpejt, duhet të ishin të gatshëm, të jenë gatshëm për shqyrtim. Ose të gatshëm që t'i japin radhën mbrojtjes që t'i bëjë hetimet e veta dhe mbrojtjen e vetë që pastaj t'jetë gati për shqyrtim kryesor. Por sa mund të zgjas procesi gjyqësor ndaj ish udhëhecve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës? Nëse shkon me këtë ritëm, atëherë 5 vjeçara fati është optimal, është edhe fati i shpejtë. Sepse, siç dihet, këtë sidomos rastin e fundit Thaçit me të tjerët, është hierarkia e UÇK-së akuzuar dhe është një ndër akuzat kryesore që do të mirë nga gjykata speciale. Pra, edhe praktika e Tribunalit Ndërkombëtar për Jugosllavi ka treguar që rastet kanë gjatë 5 vite, 7 vite, 12 vite. Edhe si pas Sehat Miftaraj nga Instituti Kosovës për Drejtësi, mos dorëzimi në kohë të arsyeshme i dosjeve të lëndës, cenon barazinë e armëve në procedurë gjyqësore. Kundër Thaçit, Veselit, Selimit e Krasniqit, rëndojnë akuza për krime të pretenduara të luftës. Prokuroria specializuar ka bërë të ditur se ka rreth 200 dëshmitar, 40.000 faqe materiale, fotografi e mbi 20 orë gjirime, të cila do të trajtohen gjatë këti procesi. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj ka thënë se instrumentalizimi politik i proceseve gjyqësore ndaj liderëve të UÇK-s po e dëmton rënd Kosovën. Akuzat që janë gatuar nga kundërshtarët e lirisë dhe të pavarësisë të Kosovës, Serbia dhe Rusia, nuk duhet na gjejnë të përqarë të papërgatitur. Prandaj instrumentalizimi politik i proceseve gjyqësore ndaj liderëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës për politikë ditore partiake pavarësisht në Kosovë, Shqipëri e diku tjetër, nuk i shërben as pa Kosovës, përkundrazi e dëmton rënd atë. Nuk i ndihmon as shokët ton në Hag, ka shkruar Hoxhaj. Ish presidenti i Kosovës, dikur udhëheqës politik i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, në Rambuje pati deklaruar: "Mund t'ju them se delegacioni i Kosovës, por unë në veçanti, jam i shantazhuar, kam pasur dhe kam presione, kam edhe kërcënime nga ana e delegacionit serb.
E kjo bëri që delegacioni Kosovës mos të zbrapset para asnjë sfide në arritjen e qëllimit për intervenim nga NATO dhe çlirim të vendit. Shkrimtari I përmasave botërore, Ismail Kadare, kishte deklaruar se ushtria çlirimtare ishte një faktor I lartë moral për shqiptarët, e cila nuk ra kur në kurthin e Serbisë, e cila u mundua ta përqaj si terroriste. And I had very recently some threats from the Serbian delegation side. Nga ona delegacioni serb. Për ish presidentin e Republikës së Kosovës, dikur udhëhecin politik të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, propaganda, shantazhet dhe kërcënimet nga ana e serbëve nuk janë diçka e re. Delegacioni serb, duke I parë si asnjëherë tjetër udhëhecit shqiptar të bashkuar në Rambuje, të cilët më ngulm kërkonin pavarësinë e Kosovës, u mundua që të dëpërtojnë nga korridoret të këshqjellës të udhëhecit shqiptar, të cilët I bënte edhe më të fortë prezenca ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Shkrimtari për masave botërore, Ismail Kadare, kishte deklaruar se ushtria çlirimtare ishte një faktor I lartë moral për shqiptarët, e cila nuk ra kurrë në kurthin e Serbisë, e cila u mundua ta paraqesë si terroriste. Dalja e ushtrisë çlirimtare të Kosovës ka qenë një faktor shumë I rëndësishëm, faktor e vetëm fizik, I armatosur, por ka qenë faktor moral I klasit parë, ajo, si thuash, erin gjalli moralisht. Nuk ra në kurthin e sërbëve, cilët bën çmos që këtë ushtri ta diskreditoni, ta paraqisin si marksist-leniniste, si komuniste, si terroriste, si islamiste, I përdorën të gjitha bagajin e shpifi e përdorën, ajo në mënyrë heroike e mbajti këtë moral, sepse të mbash në gjendje në Kosovë, të mos tërhiqesh nga shkjella e hakmarjes, nga mbleti, është heroike, është shumë heroike, sepse unë e kuptoj ku të djegin shpinë, kur të vrasin fëmijët, kur të vrasin gratë, kur të vrasin njerëz të tu të dashur, hakmarrja fillon e bëhet e pakontrollueshme. Dhe unë mendoj që kjo ushtri, kjo lëvizje armatosur, ne duhet të vazhdojmë të mbajmë heroizëm në nivelin e lartë shpirtëror, sepse ajo e ndihmon jashtëzakonisht shumë. Po ai sa armët, po ai ndihmon në nivelin e lartë I moralit, sepse është një nga mbrojtjet kryesore sot, domethënë në qytetërimin evropian, kur I tregon Evropës që kjo luftë që bëjmë ne është luftë e qytetërimit. Dy nga figurat që ishin munduar shumë të bindin palët që të nënshkruan marrëveshjen ndërmjet palës shqiptare dhe serbe, zëdhënësi I shtetit James Rubin dhe sekretarja e shtetit Madeleine Albright, pavarësisht presionit të vazhdueshëm, nuk ishin arritur të bindin palën serbe që të ishin dorë nga politika antishqiptare e Miloševićit, ndërsa nga pala shqiptare ata kishin marrë sinjale se do ta nënshkruanin marrëveshjen, por duke qëndruar të vendosur për një referendum për pavarësinë e Kosovës. Delegacioni I Kosovës kishte rënë dakord që të nënshkruajnë marrëveshjen me një qëndrim se çdo marrëveshje do të duhet të garantohej nga NATO, duke këmbgulur që pas 3 viteve në Kosovë të zhvillohej një referendum ku populli shqiptar do të shprehte vullnetin e lirë për të ardhmen e statusit politik të Kosovës. Ndërkohë, I dërguari special I SBA-ve Richard Holbrook nuk ja doli të bindë presidentin e atëhershëm të Jugosllavisë, Slobodan Milošević, që të pranojë marrëveshjen për Kosovën dhe vendosjen e trupave ndërkombëtare, duke detyruar faktorin ndërkombëtar që më 24 mars 1999 NATO filloi bombardimin e trupave ushtarake dhe paramilitare të Serbisë. Ndërkohë sonte në emisionin politik debat me Ridvan Berishën trajtohet çështja e gjykatës speciale dhe rrugdaljet për shtet ndërtimin nga perspektiva e zyrtarit lart PDK-s Gjavit Haliti. Kundër përmbajtjes së akt akuzave kanë dalë edhe veteranët e luftës së Kroacisë, disa prej cilëve ishin edhe pjesëmarrës në luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kryetari I Unionit Shqiptarëve të Kroacisë, Esat Çollaku, ka thënë se përmbajtja e akt akuzës është e papranueshme, pasi sipas tij UÇK ishte I gjithë populli I Kosovës. Ata kanë kërkuar edhe nga kryeministri kroat që të ngrejë zërin për këtë padrejtësi. Unioni Shqiptarve të Kroacis kanë reaguar ndaj akt akuzave që u janë bërë krerve të ushtrisë qilirimtare të Kosovës. Esat Çollaku, kryetari këti institucioni, ka thënë se I kanë dërguar edhe një letër kryeministit kroat që të ngrejë zëren lidhur me këto akt akuza. Në letër në cilë kemi dërguar kryeministit dhe bashkimit e Evropian dhe shumë institucioneve të tjera këtu në Kroaci dhe deputetës tonë naturisht zonje Sermina, Leka, Palaskaj, të cilët me një farë mënyrë t'i vetëdijsojmë se çfarë është ndodhë, pse donë që faktikisht viktima të barazohet me
gjelatin apo me kriminalin, me ato që e ka caktuar gjithë këto dhimbje. Dhimbja nuk ka ardhur nga Kosova, asnjë dhimbje nuk ka ardhur nga populli shqiptar. Gjitha dhimbjet ka ardhur nga regjimi i Slobodan Miloševićit. Çollaku thot se kjo është një padrejtësi e madhe duke kritikuar çastin e Evropës ndaj shqiptarëve të Kosovës. Një prej arsyeve më të mëdha janë krimet të cilët i ka pasur Serbia në Kosovë dhe lufta e pastër e UÇK-s, sepse shpesh herë bjen ndesh ajo të cilët ne konsiderojmë që një prej luftave më të pastër në Ballkan që ka ndodhur. Dhe është një realitet shumë i madh, pikërisht duke referuar luftës së pastër UÇK-s. Për spektrin politik në vend, Çollaku kërkon unitet dhe të ngrihet zëri për mbrojtjen e UÇK-s. Unë kam një apel shumë të vogël për klasën politike që ndodhet në parlamentin e Kosovës. Të mbushen mend një herë për gjithmonë se ashtu i dëshiron Serbia, ashtu i dëshirojnë aleatët e Serbisë, para se të ndodhet tani në parlamentin e Kosovës. Pjesëtarët e Unionit të Shqiptarëve të Kroacisë, disa nga ata kanë qenë edhe luftëtarë të UÇK-s, e të cilët kategorikisht kanë mohuar se UÇK-ja ka kryer krime. Ndërkohë, Liria ka emër, ka dalë me mesazhin e tretë për luftën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Se cilat ishin vështërsitë të cilat i kalojnë në këtë luftë, e ndjekim mesazhin e luftëtarit UÇK-s Avni Kastrati. Në moshën 18 vjeçore më kryesh në ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Me vetmin qëllim për largimin e okupatorit serb nga truja tuna, duke i po qysh si thmij, çdo herë vujtit e popullit tun, shtypjet, e vetmja rrugë ishte shlirimi vendit, të paktën brezat e ri që vinë mos dvojnë. Nuk u kum kursy vetën, nuk ju mru, po çdo herë ju më zjetë në vitë porë, ku o ki me vëllnet, ku o ki hakikat, ku e dish, për shka, a e mund zjetatë. Kur përmarë të qëkeja është një fjollë ma krenore e shpirti temë, që shumë e falenderoj Zotin që kom posat mush, që në atë ku me rok pushë këmi ndollë rëmikët përpora, për vendin temë. Unë shtë edhe fatë se ko njëri që ako i mushu në ka posë qekë për s'ka mujtë, unë jem konë mushë në matë mirë. Kom posë shumë momente shtira, dikon 2-3 jo, para si mushë liru veni, ku imi njësën për Shqipni. Dhe i kemi morën një planicë, 9 vetat plegusën. Një për ty në akoni djoli gjotë, djoli hastretit, ma i risë jënë shumë, po me shnetë shumë i zhvillunë, i bojshë me ato lesë ju thujë mina. Të në rrugën bëjshë Allah me thonë, nuk ishë sanë ma shtirë si me po shokën të thonë, ama një pikuj i plegusën. Bëjshë Allah me thonë e ty nejtë gotje që ato ku qëndrumë, ta shpadalve që pak të e që të. Ako një kru pak më lakë që të shkuva i lojta sëtë, ku këtheva këshin mlu me sipe, me batani. Edhe për thëmë ati doktorit, a flajtja, ju tha diqë. Që të ku më kojtë kërë të pëja. Mu të këse ma mërë diko shtapë. Ato kemi mërë, kemi qenë me thikat pushkës kemi qenë, borën e ti. Në mërinë shumë lirijën, dhike, kemë të aku prapë, kemë nejtë. Me isholla shëru, na ma shpejtë. Po dojnë që ko mjekët minjën, Shqipnija, dhe kanë më kujdesë për mu. Nuk im ko halot e shpija, ishko një fshotit aty. 5 vitër i shormë leftu në Kosovë. Gjumë në kursë në bëjë, si gjëmë. Veç, më kujtuën ata njerës, ata shukë që e më vro, halon nuk besoj me zamër që e më vro. Vetëm e në qëllim, ushtria qlirimtore ka posë mbrojtjen e truje vita, tukës shqiptore, qlirimin e vendit, që të rritë tunë, letë kanë ku më shkollu, letë përpara veni. Serbi, të erin vitin 99 në ka njëk me tingë, ta është një të bua tjetër luftë. Unë shtu më nume me një luëse, me barëzu vetën me viktimin. Tuk është e jona, veni është e joni, nuk imi shku me njekë në Serbi. Serbi ka bon qdo, san nuk ka kursy asë zje në Kosovë. Asë ka kursy grothë, minjë, pleqë, më shunë. Ka vesh me bon pastrem etnik.
unë shpirtin tam e kum qitë për pora, me një kalash që kum dollë tingës. Ma te për nuk mëjë. Treve e kështë thonë, ka që kemi mujtë na. Shpirtin më ka ullu me boma shumë për vendin tam, për me konë gjenerota re, me konë të lirë. Ju kështë allutë që letë shkullohën, letë adhinë vlerën venit vetë se onë tukë shqiptore. Unë shë veni junë. Gërmimet e fundit në territorin e Republikës së Serbisë kanë marrë vëmendje. Kjo pasi janë gjetur disa eshtra në Kizhevak të Serbisë, të cilat dyshohet se janë të kosovarëve të zhdukur gjatë luftës në Kosovë. Kushtrim Gara thotë se janë lokalizuar edhe disa pjesë për gërmime, duke përfshirë edhe regionin e Rashkës. Pas 5 vjetësh gërmime, përmes imazheve satelitore, gjenden mbetje mortore të kosovarëve në Kizhevak afër Rashkës të Serbisë. Janë gjetur eshtra që dyshohet se janë nga lufta e fundit në Kosovë. Si pas Arsim Gërgjaliot nga Instituti Mjekësis Ligjore, këto eshtra ishin të mbëluara me gurë dhe të vendosura thell në tokë. Për me largu atë shkamb për i gurëve, për marë në këtë pikën zero. Dhe kjo pikë zero tash është faktikisht gjetja në këtë pikë zero është 4 metra thëllësien betet këtë kore. Që do të të konsiston me hudrin e tyre dhe me mbulimin e trupave. Shaban Delia, i cili tash e 21 vjetë, kërkon baban e zhdukur gjatë luftës, thot se serbët kanë kryer këtë gjenocid dhe se tash duhet të pranohet ky fakt. Normal është këtë kohë mas 20 vjetë, normal është që duhet të një pranohet. Edhe pse kjo është dhimbje, mërzije, ankthe që 20 kusur vjetë, dhe më thonë a jemi me që të brengë. Si pas komisionit të pagjeturve, punimet në këtë pjesë do të rifilojnë, ku dyshohet se mund të ketë ende mbetje mërtore. E rëndësishme është që sa më parë të vazhdohet me fazat tjera të punimeve, që të nënë kuptojnë vazhdimin e gërmimeve, zhvarrosjen e mbetje mërtore, identifikimin për mes analizës aty nësë në komisionit të komtarë për së vazhdohet, pas identifikimit, rrëdhësimin e Republikën e Kosovës. Kushtrim Gara thot se janë lokalizuar edhe disa pjesë për gërmim, duke përfshirë edhe regionin e Rashkës, tani më të shënuara dhe presin që pas komunikimit me bashkëpunëtorët ndërkombëtar, që sa më parë të jepen edhe datat për të vazhduar gërmimet. Ua përcjell tani të tjera zhvillime të ditës, më shumë se 200 minatorë të minierës Trepça që nga dita e djeshme janë futur në grevë. Arsye për këtë është vonesa në ekzekutimin e pagave të tyre. Minatorët tonë se greva do të vazhdojë derisa të dalin pagat e tyre, ndërkohë qeveria, përkatësisht Ministria e Ekonomisë, njoftoi gjatë ditës se ka ekzekutuar mjetet prej 1 milion eurosh si ndihmë për ndërmarrjen Trepça, derisa njoftoi se pas përfundimit të procedurave teknike do të kryhet edhe ekzekutimi i pagave të minatorëve. Janë bërë më shumë se 24 orë që kur më shumë se 200 minatorë të Trepçës janë gujuar në horizontet e kësaj miniere. Ky është horizonti 10 i minierës së Trepçës, ku tash e dy ditë më shumë se 200 minatorë të kësaj miniere kanë vendosur që të futen në grevë me kërkesën e vetme që qeveria e Kosovës të ekzekutojë sa më parë pagat e tyre të cilat tashmë janë të vonuara. Minatorët të cilët po qëndrojnë për më shumë se 24 orë këtu në horizontin e 10, por edhe në 4 horizontet e tjera të minierës së Trepçës shprehen të vendosur që të mos dalin nga greva derisa pagat e tyre të dalin në gjirologaritë personale. Ferhat Brahimi ka rreth 40 vjet që punon si minator në Trepçë. Ai thotë se është për të ardhur keq se në çfarë gjendje ndodhen sot minatorët. Nuk u duf nga më orë këtë gjendje, tu e ditë qeveritarët edhe gjithë çfarë punë na bëna me ndjesë dhe me mend. Sa më shpejt që ka mundësi me na zgjidh problemin e pagave. Nëse nuk del paga na jemi të vendosur me net këtu siç kemi ne gati 24 orë jam bodër tash, më shumë se 24 orë. Për shkak të numrit të madh minatorët janë shpërndarë në horizontet 8, 9, 10 dhe 11. Ky është horizonti 11 i minierës së Trepçës, thellësia nën tokë është mbi 800 metra. Edhe në këtë horizont, sikurse në horizontet tjera të kësaj miniere, minatorët që nga dita e djeshme vazhdojnë të jenë në grevë me kërkesën e vetme që kanë që qeveria të ekzekutojë pagat e tyre të cilat tashmë janë vonuar. Dikush ndoshta po thëm, nuk e ka dhe bukën së ofër me qit para fëmijëve të vet. Dikush i ka për shembull fëmijën i ka në për shkollat mesme, nuk ka para me u dhon për me udhëtu edhe për udhëtim.
e kena te pru me greva, po nuk po gjojmë mënyrë tjetër se qysh t'i marëm djersën të unë. Kryetari sindikatës e minatorve të Trepqës Gani Osmani thot se greva ishte domosdoshme. Ai thot se janë të zhgënyer që askush nga menaxhmenti as nga qeveria nuk ka ardhur për t'i vizituar pas fillimit të grevës. Dashka që ka pas hi edhe më smujt me pas zgjedhje më ardhmë na vizitu, paktën më ardhmë vizitu minatorët. Osmani thot se minatorët janë këmbgulës që nuk do të dalin nga ngujimi deri në realizimin e kërkesave të tyre, ndërsa paralajmëron se situata mund të eskalojë. Na nuk kemi dorë për minjera, as kemi përnu, për deri sa pogat nuk na vinë në mesaj. Gjaditës për shkak të, si që thaj, presionit e qeveris, dha dorheqje kryeshefi ekzekutivit Trepqës Hysem Vrajoli. Në arsyetimin e dorheqjes e tij, Vrajoli ka thënë se bordi nuk ka pranuar ta shkarkonte, por si pasoj e presionit të madh, ai ka dhënë dorheqje. Nuk vonoj shumë dhe bordi ndërmarjes Trepqa emroj ushtruesin e detyrës së drejtorit të bordit të Trepqës, Enes Muzaqin. Ky i fundit nuk pranoj që pas marrjes së detyrës të dalë para medjave e të flasë për situatën e krijuar në Trepq. Vjen shumë keq për këtë pjesë, për shkak të rëthonave që veç u krijuan, ai nuk është i gatshëm, shpresoj që prej javës tjetër, prej thanës, a ne jeni të mirë se ardhur, do jemi gjithmonë bashkëpunim me juve. Qeveria, përkatësisht Ministria e Ekonomisë, njoftoi gjatë ditës se ka ekzekutuar mjetet prej 1 milion euro si ndihmë për gigantin metalurgjik Trepqa, derisa njoftoi se pas përfundimit të procedurave teknike do të kryhet edhe ekzekutimi i pagesave të minatorëve. As punëtorët e Telekomit nuk kanë arritur të marrin pagat e muajit tetor. Ndonse është arritur marrëveshja mes Telekomit e Dardafonit për zhbllokimin e mjeteve, pagat e punëtorëve ende nuk janë ekzekutuar. Kryetari i sindikatës së punëtorëve të Telekomit Lami Bala i ka thënë RTK se janë duke bërë përpjekje që të sigurohen pagat e punëtorëve. Ai ka shprehur besimin se nesër mund të ketë lëvizje në këtë drejtim. Ndrojmë tani temë. Rastet me Covid vazhdojnë të jenë të larta. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 14 raste të vdekjes, si dhe 807 raste të reja me koronavirus në Kosovë. Ndërkohë ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj deklaroi se ilaçi Remdesivir anti-Covid do të arrijë shumë shpejt në Kosovë. Në Kosovë janë regjistruar edhe 807 raste të reja me koronavirus, nga gjithsej 1816 mosra të marra nga SSKUK dhe gjurmimi kontakteve të rasteve në teren. Prej tyre, brenda 24 oreve janë raportuar edhe 14 raste të vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv nga 10 komunat e Kosovës. E ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj ka thënë se ilaçi Remdesivir anti-Covid do të arrijë shumë shpejt në Kosovë. A i këto komente i ka bërë gjatë vizites në objektin e ri të kirurgjisë e fëmijëve në qendrën klinike universitare të Kosovës. Ministria ka në procedurë të prokurimit në dy variante, një të mbrëmshme dhe një me përmes prokurimit të bashkësisë evropiane. Shumë shpejt do t'jenë edhe disa shumat të konsiderushme në bazë të planifikimeve, fatkecisht të cilat ishin pak më të lehta, sepse periudhën e shtatorit dhe tetëtorit e kishim me numër të ulët të infekcionit dhe shumë pak raste spitalore, po së do që tjetë shumë shpejt edhe këtë do t'ju vijë ndihmë sa do pak qytetarve të cilët janë duke u trajtu dhe ju preferohet terapia nga mjekët, është përgjegjësi e tyre. Për spitalin e fëmijëve, që është donacion nga Emiratet e Bashkuara, u tha se është në përfundim, por nuk kanë dhënë datë se kur do të funksionalizohet. Sidoqoftë, Kosova pranoi edhe një donacion nga ambasada e Hungarisë në Kosovë. I pari Shëndetësisë tha se këto ndihma janë mëset e nevojshme për qytetarët tanë në luftën pandemike dhe në frontin e përbashkët në luftimin e COVID-19. Ndërsa ambasadori Hungarisë në Kosovë, Josef Benze, ka thënë se në këtë donacion janë mbi 45.000 maska dhe 450 rroba speciale të cilat do të shërbejnë për shëndetësinë e Kosovës, ndërsa ka uruar që populli i Kosovës të kalojë sa më lehtë pandeminë. Opozita në Lipjan ka kritikuar LDK-n për keqeverisje dhe manipulim me konkursin e fundit në Arsim, por këto akuza i ka muar kryetari Lipjanit Imri Ahmeti, sipas të cilit nuk bëhet fjalë për manipulim, por për gabim teknik dhe se konkursi është anuluar me të kuptuar situatën. Opozita në Lipjan ka kritikuar LDK-n për keqeverisje dhe manipulim me konkursin e fundit në Arsim. Si pas tri partive opozitare, PDK, AAK e Nisma, drejtoria e Arsimit ka punësuar 5 persona pa ju nështruar fare provimit. Nga Partia Demokratike e Kosovës thonë se drejtoria Arsimit ka bërë manipulim dhe ka shkelur ligjin e punës. Bazuar në publikimin e listave zyrtare nga DK-ja,
për kandidatet eftuar në intervist me goj dhe listës së kandidatve të pranuar pas përfundimit të procedurave të rekrutimit, vërejet qartë se Departamenti Komunal i Arsimit në Lipjan abuzoj keq përdori detyrën zyrtare qëllimisht duke bërë për zgjedhjen e kandidatve në kundërshtim të plot me procedurat e parapara me konkurs. Edhe në AAK patën kritika për udhëheqje në Lipjan. Qendja e arsimit në komunën tonë është alarmante dhe shqetësuese për faktin se pushteti aktual atë shumë e ka politizuar arsimin sa që e ka degraduat në tërsi. Por këto akuza i ka mohuar kryetari i Lipjanit Imre Ahmeti, si pas të cilit nuk bëhet fjalë për manipulim, por për gabim teknik, dhe se konkursi është anulluar me të kuptuar situatën. E di që ka pas një gabim teknik, por gjithmonë duhet nismi nga fakti çfarë efekte ka prodhuar. Zero efekte. Ka qenë një publikim 5-6 orësh, i cili menjëherë është tërheqë për një gabim teknik, është anullu dhe efekti është zero. Post konkursit, opozita ka bërë të ditur se në disa shkolla, orët e mësimdhënësve të prekur nga COVID-19 as nuk po mbahen online e as nuk po zëvendësohen. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror lajmeve, të nderuar televizionistë, faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.